qëllimi dhe sinimi Sulejman Alaihi Salatu Wassalam ishte që në përmes të dhënurit pushtetit, në përmes pushtetit të cilin do t'ja jep Allahu Dhul Gjelal, këtë pushtet do t'a drejton dhe do t'a ngrit në nivelin që i gjitha kjo të orientohet dhe të i rikthehet në drejtimin e falënderimit, adhurimit Allahut Dhul Gjelal. Ushtria e Sulejmanit Alaihi Salatu Wassalam ishte aq e madhe, të cilën e dëshmoi edhe vetë Milingona. Dhe duke mos na pa, duke mos na vërejtur, la jahtimannakum, do të na cëpton. Pra këtë e tha Milingona.